Sa lezet ka. Çdo kom ka lezet. Po, vesh dush mja ditë rëndësinë. Sa ke ndrohë me kom dush? Kom të më dush. Ha? Kom të më dush. Jo, jo, ta shtyj se me dash me thonë. Ndrohë ti me kom dush. Ha, dy Maria. Ha, po, qështu, ha, krasht. Maria, ndrohë me... Jo, Maria, kyvi. Edhe ti ki kyvi, ta shtyj me ta. Ska, më mirë të rejtë këtu po jam. A je sigurt? Ska me të barë, për veç leas. Papuqat me vija, ku shikon, ndro? Jo. Mirë ti në desa të. A bujmë një lutje gjithë se bashku, masë edhe është mui i shajtë i Amazonit për besimtarë. Ja, ja, dorë për dorë. S'pi bojmë na kështu, po, po lutemi të tënë bashkë që, që kjo sezon. Një jo kështu dur për dur. A dhe sa nga të kështu? A ma dhe në qikë në më të kapë. Ka më rëdo? A dhuna? Po dhe. Pas jem litaro, në mësë mës për jomar shmimin. Ju që është në kejtë. Ha dhe dhash zoti që të nashkon sa ma marë kjo sezon. Edhe që shto që shtini të lidhën dorë për dorë, më konë gjithmonë të lidhën edhe në lojë dhe për i këtë më vedurve me dalë fitusi. Amen. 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 Tak. Provo një kaj herë me undru që shto me karrika, me... Që nuk do me thonë veç pse e dënë dikon mu u lafer, ose pse u rejnë dikon me pas ka shi. Kaj herë thu me qëta po u nga ngatë, se pas ka bluzën si temel. Jo. Ka herë thu me qëta po ullë nga ngatë si pas kem flok të prejnë njësaj. Dhe me thonë gjithë monë... I valë ma shasë. Gjithë monë... Gjithë monë... Urdo? Te lashe je. Te lashe? Po, qaj. Gjithë monë egziston një mundësi që t'lidhë me dikon. Më stoni këto a urej ose këto a du. Po, se qato që e donë... Ah, o krimo. Qato që e donë, i ka 10 metat e ti. Po shpesh nuk ja shë, për shkak se donë. Ato që se donë, i ka 10 metat e ti, po shpesh nuk ja shë, se nuk e donë. Dhe më thonë, mundoj mja gjithë ka i sant një, me dikon për shtatin pikturë, me dikon për shtatin muhabet, me dikon gatim, me dikon anejt e knej. Nuk është të thonë gjithmonë, se e kini mësu këta për i rjetëve sociale. A moj, dishka me fundë, që thallëm të lidhe, që ju lidhë me dikon. Ta këmë kalzu një rast, kur këmë po në shtime para 8 vjetë, që këmë deshme po foto me ty, që më kom fatës. Kërse ta shë e pëshe, si ditë të armës. Ta ka pru zotë unë me po foto me ty. Jo, te me mund. Hade. Jo, po... Kamja, një foto unë dhe sa me edhe. Që të më pa, ja, okej. Për do? Më s'na del që jemi ikon me Ivan, të androjnë pak. Nga pitë ku të bëjnë një vetë. Ano me, ano me. Qa? Ka me Artur. Kashpa, po të bëjmë blonde. Për ndaj. Për ndaj. Jo, nuk gudzoj me që ka me dojnë. Po me mundë... Ka dalë se Arjona, mëse ma gjeni fillë me këtë pozat. I bëjt do tjera me do tjesh atjera. Zdo halë një qarë. Se ju dilë një ndryshë, ndryshë, ndalë këtë një sajë dhe delë kesh ma sajë. Zdia po këptani. Jëmë të folë për raportet që do mi pasë e neve në kanë prishë rjetët sociale këtë. E kemi zbulu një mënyrë për para për shamëll s'kanë folje në qartë. A e një qartë? Ne e kemi thonë në Kosovë i thojmë mu qartë kër s'folë. Që që tu një? Jemi prishë. Më qartë, dhe në qartë. Na, kujna konë moshën tonë, o qarëshim e një shokë klasës, si ja bëshim kështu gishti. Jemi qartë, ose jemi pajtu me gjithë. Po dhe? Një, qështu.